Adriana Matoshi. Në shumë aspekte merr vëmendje me stilin unik që ka. Ajo por ndjekësit nuk ndalet me poza të shumta, duke shkëlqyer në çdo kohë. Duke u shfaqur gjithmonë me grem. Katëherë Adriana shihet më ndryshe të kësa befason me fytyrën kur është pa grem. Sigurisht, pasi që është pa komplekse, nuk e ka problem ta ekspozoj veten edhe në këtë mënyrë. Ja shikojni sa bukur po dogët. Ndryshe, Adriana Matoshi është njëra ndër artistët më të talentuara shqiptare.